Përshëndetje nxënës së klasave të 7-ta. Tema e mësimit për sot është rrethanori i shkakut dhe i qëllimit. Jemi në fushën gjuha dhe komunikimi, konkretisht jemi në kompetencën e përdorimit të drejtë të gjuhës në kapitullin e sintaksës. Cilat do të jenë rezultatet e të nxënës sipas kompetencës së fushës? Do dallojmë rrethanorin e shkakut dhe qëllimit. Pyetja pse për shkakun dhe pyetja pse për qëllimin. Të tregojmë se shprehen, ku qëndrojnë në fjali, cila është fjala drejtuese. Të krahasojmë të përbashkëta dhe të veçanta dhe t'i përdorim ato drejt në fjali. Fjalët kyçe në këtë temë mësimi janë rrethanor shkaku, rrethanor qëllimi, pyetja pse, përse, gjymtyr fjalie jo e domosdoshme dhe fjalë drejtuese. Ne kemi mësuar që rrethanori shkaku dhe qëllimit gjenden me pyetjen pse dhe përse. I shohim këto konkretisht në dy fjalitë më poshtme. Pse po ngutet Mara? Fit ndaj folja pyet se pse, që gjendet edhe rrethanori shkakut, është në funksionin e rrethanorit të shkakut. Fjalia e dytë, ajo duhet të shkojë në bibliotek për të marrë një libër. Përse duhet të shkojë në bibliotek? Për të marrë. Për të marrë është në rastin ton rrethanor qëllimi, i cili është shprehur me një formë të pashtjelluar paskajore. Shohim rrethanorin e shkakut, çfarë shpreh ai? Rrethanori shkakut shpreh një marrëdhënie shkakore. A i tregon shkakun e kryeris veprimit ose zotërimin e një tipari. A i përgjigjet pyetjes pse të fjales drejtuese. Po të shfar mund të shërbej si fjale drejtuese? Si fjale drejtuese mund të shërbej një folje, për shembul, sa nuk fluturonte nga gëzimi? Pse fluturonte nga gëzimi? Rrethanor shkaku i shprehur me emër me para fjale. Mund të jetë një mbiemër fjale drejtuese. Ishte i emocionuar? Pse ishte i emocionuar? Nga vlerësimi mësuesis është rrethanor shkaku. Pra në rastin e fundit e kemi të shprehur me grup emëror. Atëherë shohim edhe njëherë konkretisht shprehjen e rrethanorit të shkakut. Me se shprehet ai? Mund të shprehet me emër me parafjalë. Për shembull, nga Kureshtja bënte shumë pyetje. Pse bënte shumë pyetje? Nga Kureshtja. Pra nga Kureshtja është rrethanor shkaku i shprehur me emër me parafjalë. Mund të jetë grup emëror. Fluturimi u anulua për shkak të ngritjes së pistës. Pse u anulua fluturimi? Për shkak të ngritjes së pistës, është rrethanor shkaku i shprehur me grup emëror. Mund të jetë ndaj folje shkaku. Pse nuk e pranon gabimin? Pra pseja është ndaj folje shkaku. Mund të jetë me formë të foljore të pashtjelluar. Duke ngrënë shumë, erdhi u shëndosh te i mase. Pse erdhi dhe u shëndosh te i mase? Duke ngrënë, është rrethanor shkaku dhe vini re kjo formë foljore pashtjelluar është përcjellore. Shohim vendin që zë në fjali. Rrethanori shkakut lëviz lirshëm në fjali. Gjethet bini në tokë nga era. Dini re që vendi ti këtu është në fund të fjalis, pra pse bini në tokë gjethet nga era është rrethanor shkaku. Dhe vendi është në fund tam. Mund tjetë në krye. Nga era, gjethet bini në tokë. Mund tjetë në mes të fjalis, gjethet, nga era, bini në tokë. Vjojmë rrethanorin e qëllimit. Rrethanori qëllimit shprej marrëdhënie qëllimore. A i tregon qëllimin e kryeris veprimit dhe i përgjigjet pyetjes përse. Ajo përpiqej për të fituar konkursin. Përse përpiqej ajo? Për të fituar. Është rrethanor qëllimi i shprehur në rastin ton me formë të pashtjelluar paskajore. Ata shkuan për falenderim. Përse shkuan ata? Për falenderim. Rrethanor qëllimi i shprehur me emër me parafjalë. Si fjalë drejtuese dhe të rrethanori qëllimit mund të jetë një folje ose një mbiemër. Për shembull, mblidh te pulla poste. Përse i mblidhte? Për koleksion. Rrethanor qëllimi këtu i shprehur me emër me parafjalë. Ai ishte një muzej i ngritur përse? Për nder të të rënve. Pra për nder të të rënve është rrethanor qëllimi i shprehur me grup emëror. Atëherë edhe një herë i konkretizojmë shprehjen e rrethanorit të qëllimit. Tham që mund të jetë një ndajfolje dhe ndajfolja është vetë pyetja përse. Përse të kërkuan leje fëmijët? Pra përse rrethanor qëllimi. Grup emëror. Mund tjetë, bërit shmos për i më këmbje në asaj zone. Përse bërit shmos? Për i më këmbje në asaj zone është rrethanor qëllimi shprehur me gë e pra. Mund tjetë formë foljore pashtjelluar. Njeriu bën gjithçka për të mbijetuar. Përse bën gjithçka njeriu? Për të mbijetuar është formë foljore pashtjelluar dhe konkretisht këtu është paskajore. Mund tjetë emër me parafjalë. Këto pulla më duen, përse më duen? Për koleksion është rrethanor qëllimi shprehur me emër me parafjalë. Vendi që zë rrethanori qëllimit. Edhe rrethanori qëllimit lëviz lirshëm në fjali. Për shembull, mund të jetë në krye.
Për të mbijetuar, njeriu bën gjithçka. Është në kryet fjalisë. Mund të jetë në mes. Njeriu, për të mbijetuar, bën gjithçka. Ose, njeriu bën gjithçka për të mbijetuar, edhe në fund pra. Atëherë, pasi kemi lexuar teorikisht të dyja temat e mësimit për rrethanorin e shkaku dhe rrethanorin e qëllimit, do punojmë ushtrimet nga 1-shi deri te 5-a në faqen 239 në libër. Atëherë, ushtrimet 1 deri në 5 plotësohen në tekst me laps. Detyra e shtëpisë është ushtrimi 6 i faqes 239, ku me fjalët që janë vendosur në kërkesën e ushtrimit, ju do krijoni fjali me duke i përdorur këto fjalë në funksionin rrethanorit të qëllimit. Ju uroj punë të mbarë dhe të kem qenë e kuptueshme. Faleminderit.